Kjo është familja Tërshana, në fshatin Kandër të komunës Kastriot në Dibër. Kryefamiliari ka ndërruar jetë për 20 vitesh, teksa e zonje shtëpis, bashkë me dy vajza dhe djalin, jetoj në një dhomë të vogël me lagështi dhe pa kushte. Sa e vështirë ka qenë jeta juaj? Jeta jon ka qenë shumë e vështirë. Ka qenë shumë e vështirë se çdo kush i më një fjalë vetëm ai si është prind e dinë se çfarë është fëmia të arritish pa bab. Sa është pensioni? Pensioni ke 90.000 lekësht. 90.000 lekësht të allogoritish, më një fjalë, pa tokë të mbjellur, të allogoritish pa bak ti, pa kone sen, më një fjalë, gjithë dhe gjësi në qytet i kemi me të bleme. Po si e bëni, si e kaloni muaj? Si e kaloni muaj, e kaloni shumë me vështirësi si kur e shikoni. Zoj, në këtë banes, vetëm kjo dhomë është apo kjo dhomë është? Jo, jo, ma, kjo dhomë është. Po katër vetë më të dhomë? Kjo dhomë në ka qanë, qa kursi me këtë, qa kursi me anaj, si kur një thmaj këma drishe. Po si e bëni kuflini? Po kuflini që djali fje atje, në u fje këtu në divan, dy gocat me dishe fje në poshtë. Po. Po ta një është dimër, si e bëni këtë ngrë? Po dimër është një batani ose një sen ose, që këshu, si tjerë. Djali familjes, Sali Tërshana, thot se nuk punon për shkak të problemeve me zemrën, teksa kërkon nga shqiptarët një shtëpi me dy dhoma të vogla. Ti jeton në këtë banesë në një dhomë me nënën dhe dy motra. Shish bi, jashtë bi në mrejno, shish bi shoj, jashtë bi në këtë mrejno. Po si e bëni? Shish të bëm në dy mdim për shqiptarëve. Qëfar ju kërkon të shqiptarëve, për qëfar kene? Po këtë në dy dhoma, po këtë nëse të lëromi një majkë. Se këtu shish bi, jashtë bi në mrejno. Po ti në këtë banesë flenë? Bashkë me mamën, po, bashkë me dy motra, po, pra 4 persona në një dom. Po. Kumbon dhe aplikime ki bashkia, në atas kumë gjithë gjithë.